Nëse më lejon, doja të përsilla një reagim të vetëm pak sekondave më parë të kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Sali Berisha, i cili ka reaguar përmes një postimi në rrjetet sociale, ku mes të tjerash deklaron se sot në luftën e shpallur ndaj opozitës Edvin Kristaq Rama dënoi me burgim politik Ervin Saljani për betejën e tij gullcimtare kundër Edi Ramës dhe narkoshtetit të tij. Sot Ervin Saljani u dënua nga Edi Rama, Geron dhe Fazi Xhafa në një akt hakmarrje të verbër politike për faktin e vetëm se deputeti Saljani vërtetoi lidhjen dhe veprimtarinë kriminale të narkotrafikantit ndërkombëtar të vllajit të Fatmir Xhafës, ministër trafikant, dhe Edi Rama si kreu i narkoshtetit shqiptar. Dhe vijon fakt sepse është një reagim i gjatë ky i bërë nga zoti Berisha, ku në fund bën thirrje për të ngritur, pasi sipas tij ky është një alarm sos që na bën me dije se duhet të ngrihemi në mosbindje civile osot o kur kundër Edi Ramës dhe narkodiktaturës së tij. Në një farë mënyrë ky është reagimi i parë i fortë nga Partia Demokratike dhe më veçanërisht nga kryetari i saj zoti Berisha, që na lë të kuptojmë se do të ketë ndoshta do të shkojë drejt asaj që unë e ceka pak më herët, një përshpejtim të planeve për protesta masive që opozita do të tentojë të organizojë në Tiranë, po ndoshta edhe në aktet në qytetet tjera, në ato që tenton të cilësoj si aktet të mosbindjes civile.